Në ditën e tretë të vitit të ri, banorët e Tiranës janë kthyer blerjeve. Festa ka përfunduar dhe qytetarët kanë nisur të llogarisin shpenzimet. Tryeza e festës na tregojnë se kryesisht ka qenë ajo tradicionale, ku nuk kanë munguar gjeli i detit dhe baklavaja. Shpenzum ta. Sa shpenzum? Gjeli detin e frutat e baklavane, sa dush Covid i ri? Ne normale, nuk shpenzum dojnë gjë pensionistat e dy. Nuk bëm në një qëdi. Po le dhe, së la druzë, të prehesme që ka shqiptaj tradit, baklavan. Pa i gjelë në detit, baklavan që si kemi të zakonshme. Gjera të bimrapa. Gjera salata ruse, tërlje, vera. Por sa u ka kushtuar qytetarve darka e ndërrimet të viteve? E 150 shkoj. Të 200 mish shkoj, me pakta. E kina da i gjatë i stadori, po kishme vetë ne, se 50.000 lek ishë shumë pak, po. Kushtime tonë edhe. Sa ju kushtoj? Kushtimi për ne që jemi kësaj kategori është i kushtimi malë fortë, ja, me zartë malë, ma me pa që të bëjmë edhe rinise, fmive dhe një atje dhe. Pjesa kryesore e bugjetit në familjet shqiptare, si pas institutit të statistikave, shkon kryesisht për të ushqyer.